Resmi e Krasniqi. Kryetari i shoqatës humanitare Hadër në Prizren, ka mbi 20 vite që kujdeset për personat me aftësi të kufizuara. Aktualisht, Resmia tregon se ka nën përkujdesje 24 orëshe, 5 persona. Për Kosova Press, ajo thekson sfida dhe vështirësi që ka hasur gjatë rrugtimit të saj, si një nënë e një vajze 46 vjeçare me aftësi të veçanta. Nevoja për të hapur një shoqatë të tillë humanitare e për të bërë strehëshëm personave të kësaj kategorie, detyroi Resmien që ta shiste shtëpinë e trashëguar të vajzës së saj. Derisa flet për peripecitë që ka kaluar, nëna e vjetra fëmijëve kërkon nga institucionet që të ndërmarrin hapa në përkrahjen e kësaj qendre. Jemi nga Prizreni, jam Resmie Krasniqi, kryetare e shoqatës Hadër me persona të ndikepur mendor. Ku i kam 24 orë, e kemi shoqatën humanitare, 24 orë Prizren dhe qëndrimin ditor. E falem të Hadër prej 99-ës deri tash ekziston. 99-ën me njeri pas luftës, i kemi marrë fëmijë të rrugëve që janë kanë, që shkanë me disa paprind, që i kemi 24 orë aty, e kemi ndërtu qendrën. 24 orëshe po dhe qendrën ditore. Oshtë fjalla që këto punimet e këtyne me ato durte hollar të zanate, ato nuk din me fole, nuk din me asë shprejhen, po punimet i bëjnë vetë për ndimën e tonë dhe ndimën e kujdestareve, ndimën e psikologës, ndimën krejtë. E kemi stafin të mirë shumë atyla, ministri, tani punëtor, bile mi a pagu shoqatës, ministri arsimit edukatorën, ministri a shëndecis një infermiere, ministria kulturës, një për kulturë ato që ka i punojnë me këto artizanatet e bukra që janë, është në cilë të një mohët, se shtirë është vetëm me projekte. Une jam përdyshe dhe nanë e fëmis me të meta mentale, kam vajzën 46 vjeqare, ku ajo më ka detyru të bëj këtë punë. Resmia për Kosova Press tregon se ka shitur shtëpinë vajzës e saj me nevoja të veçanta, që ja ka lënë pasuri gjysh i saj për të themeluar shoqatën Hadër. Vjerë jem, ku na kalon pasurinjeve, e kum shitë shtëpinë vajzës teme, me të meta që e kam, afërmeve u detyrum të shesim shtëpinë, të majmë shoqatën. 99-2003 vetë financim. 2003 deri 2008, këto të hujtë në ka një muë. Ta shune i kam. 5 i kam 24 orë, 205 antarë janë shoqat, 24 orë për para i kum pas 17, pyte shpirtin tem që shkum punue, e tash i kam vetëm 5 që ka të më dëgjon, qeveria, i kësha lutë, frye ministrë, i kësha lutë gjithë ministrat që janë, që egzistojnë në Kosovë, mundësisht të nimojnë shoqatës tonë. Normal se na jemi OJC, e ndoshta nuk në takon për qeveria me projekte shumë shtiro të majtë. Ndër të tjera, Krasniqi potencon vetëm një ndër qindra raste se si kujdeset për personat me aftësi të kufizuara. Edhe një tash që dy javë kanë ardhë, këmë shku jo në ankut banesës aty në lagjën e Bajrancurit, erë nusja vlavit vetë dhe vlau vetë, zonja Resmie në kanë thonë se te ju me pru, se më në kanë pru policinë, ajo me të meta, nana i ka dekë, baba i ka dekë, vetëm vlaunë dhe nusën e vlavit, po në shqetëson banesën, krejt e kanë qurë policisën, e prunë, unë u deturova e shkova e këqyra shumë, ka qenë një menë agresive, po qatë ditë që këmë shku e këmë marë, e këmë pa, e pashë, edhe e mora drejtën shoqat, tash për tash është super, po normal, duhet në bikqyrje me to. Kam fletë me to 3 ditë deri, se gjithë natës kam fletë, me barna, me sene. Shoqata humanitare Hadër është themeluar me njëherë pas luftës së fundit në Kosovë, me iniciative në disa nënave të fëmijëve me aftësi të veçanta.